është kremtuar sot në kishën Apostull Pavli, Shën Asti në Durrës, e djela e 11 e Lukait, e para etërve të Zotit Krisht. Dy të djela për para krishtlindjeve, kisha ortodokse kujton dhe kremton të gjithë etërit, profetët dhe të drejtët e dhjatës e vjetër, të cilët jetuan nga Adami deri në ardhjen e Zotit Jezu Krisht. Ata, me profecitë e tyre, me vegimet e tyre dhe sigurisht me jetën e tyre, bajtën të gjallë shpresën për lindjen e shpëtimtarit. Këta persona u përballën me situata dhe sfida të ndryshme të jetës, duke patur besimin dhe duke komunikuar me Perëndin. Ata ja dedikuan jetën e tyre Zotit dhe ishin në gjendje të dallonin të vërtetën nga gënjeshtra, mashtrimin nga e vërteta, të shenjtën nga profania. Kështu këtë të diel, besimtarët ortodoks kujtojnë etërit dhe profetët që jetuan nga kohët e lashta mbi 10 shekuj përpara Krishtit, deri në kohët afër lindjes së tij. Profetët ndryshëm jetuan në epoka të ndryshme, në kushte të ndryshme. Disa jetuan në periudha të skllavërisë dhe disa të tjerë në vite prosperiteti, duke u bërë të famshëm dhe të tjerë mbetën të panjohur. Të gjithë profetizuan në të njëjtin person, Mesian, shpëtimtarin, në mënyrë të tillë që njëri plotëson tjetrin. Perëndia në kohë të ndryshme i përdorin njerëzit të ndryshëm për të zbuluar birin e tij. Jezu Krishti nuk është thjesht një njeri i madh, ai është Mesia i lajmëruar që parathan profetët, biri i Perëndis, shpëtimtari i botës. Ky është dhe mesazhi kryesor që morën sot të krishterët ortodoks, dy të diela përpara festës së ndritshme të krishtlindjeve.